Nuk mund me gjetë Jo, gjithmonë nëse në si Ja raste. kallzon Po, fillim, veç ai pak din me tjera, pas- po ne Mirat kom edhe një këqija raste se njëri do shta tjetrin, me ndërlidhë dhe qëto, Po. kom një Bëhet raste që situatës. thojnë, sidomos vajzat, më thonë, gratë, unë e thonë, kom qef me pas shumë partnerin xhelos. Në qoftë se ai s'ma nxjerr për hundë shnin ndaj. Po, kom me dalë, ko patjetër kom me dalë në këtë Jo temë. met pa Patjetër që kom me Thotë dalë në qose këtë temë. Nuk më bjen gjendje me thirrë në 2-3 herë në telefon me thonë, o të lut na le me shku, thoj ke s'm kënaq, thoj Po, kjo, ne patjetër. Nina Po, e unë nuk përmbushë. pasha Ajo është Thoj ke, mësuar s'm Sërish të ndalem No, pak unë nuk tek di, tham. Ardita Ajo e është pastaj do ta mësuar. diskutojmë edhe këtë Zot, pjesë sepse na me të ujme. vërtetë është Shije shumë që i kanë- gjë shumë e dëgjuar është në shoqërinë tonë Unë sot e pas Majlinda, dëgju, po seriozisht. patjetër. Edhe kam shokon kjo Jo, unë e dëshirë kum- e kum- shumë. Ardita, pse the që po dimën sot meshkujt? Po më dhimën meshkujt se një mashkull kur don, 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 apo kupton. E femnat nuk pe dojnë ma mashkullin si mashkull, që duket, ose që ka kry shkolla, Për diçka, vetitë po e tij, vesh për karakterin e tij. interes. Për çfarë Nuk e interesi? di, Ardi, Ja, që jetu pare. thonë ti, po cila femra, për cilët meshkuj don ty për një me, e cila femra? Varet Jo, për- mashkulli mund mu dashuru ta ma. E femra jo? Femnat Ka paret ma shansa, tepër. jo, mos ja Sinqerisht, po me më dhimën Kisha meshkuj